Fabian, welcome. Thank you for being with us. Thank you for the invitation. Do ta pyes fillimisht Fabianin se kur e ka përfunduar këtë murale? When did you finish this mural in Tirana? Sorry, when? When? Yes, when? Well, I think it was 2-3 weeks ago. 3 weeks ago, pra 3 javë më parë. Mhm. And is it the only mural you have done in Albania, or you have done also others? Po e pyes nëse ka bërë murale të tjera në Shqipëri apo e vetmja kjo që ka bërë? No, it was my very first time in Albania. Okay. And only one. Yes, okay. Pra thotë ishte hera ime e parë në Shqipëri dhe kjo është e vetmja murale që kam realizuar, por duhet ta themi që artisti nga Zvicra, pra Fabiani, ka krijime të tjera dhe murale të tjera në vende të ndryshme të botës. But you have also achieved and made also other murals in other cities around the world, right? Yes, that's correct. Okay. Let's talk a little bit about this mural. Were you inspired, let's say, about this mural? It's a girl, we see a girl with a smartphone in her hands, right? And some flowers on her head. Pra po i them, ta shpjegoj pak se nga çfarë është frymzuar. Ne shohim një vajzë me një telefon në dorë, që shet telefonin edhe ajo drita verbuese e telefonit, po ndërkohë ka disa lule sipër kokës së saj. So what did inspire you? Actually, it's a continuation of a painting I did last year in the Italian speaking part of Switzerland. Mhm. And this one won in the same votings the 10th place number of the whole year. Mm-hmm. And actually it's just the same meaning, but I continued the style and the beautiness and the technique of the painting, and it's my girlfriend. It's your girlfriend, the girl. Yes. Okay, qënka i dashur e Fabianit, vajza që shojmë në atë murale, dhe i shpigon që në fakt është një ide njësur më përpara me një tjetër murale që është bërë në kantonin italisht folës të Zvicrës. What was the idea behind that? Pra, cila ishte ideja pas kësaj murale? I think it's about the social media networks impact in our lives, right? Pra, ka të bëj me impactin e rrjeteve sociale në jetët tona. Yes, correct. It has to do with this, but yeah, usually I just paint what I see, what happened around around me, but also I was in the last 1 or 2-3 years I was very focused on my phone all the time. I had to do the social media work and you know, all these new forms are coming, like TikTok and yeah, all this stuff and how they affect our lives. Yeah, and I just see people just staring at their phone and just consuming, and they live kind in their own flower world. Yeah. Okay. Pra, Fabiani, ashtu si që ka konceptuar idejnë e ti dhe të kësaj murale, që me sa duket është frumzuar nga e dashura ti, ideja ka qënë pikësht për të reguar impaktin e jashtëzakonshëm që ka sot interneti, rrjetet sociale, mediat e ndryshme, si për shumull TikTok-u që a i përmënd, në jetët tona dhe ndikimi që ka, ne jemi gjithë kohës vazhdimisht në telefon, duke ndërvepruar me këto rrjetet sociale, thot a i, dhe lulet në i farë mënyre janë një lloj simbolike e asaj çfarë krijojnë këto rrjete sociale në mendjet tona.